Партизаны Лёвушка, ты камабушка, ныне дор. Партизаны Лёвушка, ты камабушка, ныне дор. Бам-бам-бам-бам-бам. Ta și piata de tona cu și am. Ce ato? Si l-am tu mie, nu l-am. Ce ato e acum? L-am tu mie. Heidi. Heidi, ce-a vă mână? Nu că dită, mă tăr. E vă mie, ca și mi-a ftoc, e bugă n-ai muzic mie, mă gătă. Ta ni-mi fai, cum goi în dyci una këtu? Ua! Ja, nu, kuja, nu, nu kem bani dhe dyre. Bani ose në barë. Njerë ose në barë, profimi tjetër në barë. Ose në banjo. Njëri do jetë në banjo. E, po qërafe t'i lini mbi tavolinën e ngrënjës, ja shikon, unë nuk jam, nuk jam për të gjë, unë nuk jam. Unë do i vëm nga... Vesh pak, se nashtë janë t'lane, se së i prumë, mësë janë t'lara. Jo, janë të fatë, po të përdojë. Po dhe të postërë. E, mirë, okej. Se së i prumë, veshe, për të përdojë. Janë të mija, po të... Janë të mija, janë të igles. Egla, egla. Kër të dalë jashtë që duhet të bëjmë ushtarën e oborit. Heidi! A dhe jatë më të rapët njëri tjetër? A dhe në në rapët së pëngji. Qa po bëjmë? Këta e shtë tjetërë. Shtë. E sa orë është ajo roja në oborit? E bëj unë në me të vetë. Unë dojet nja një orë, po dhe të bëjmë të cilë. Bënë edhe këtë gjonë. Dyshe, dyshe. Gjashtë. Gjashtë. Dyshe, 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 dyshe. Ose një shë. E bukë dyshe t'ishte një shë. Ja, më të dhe gjumë shë. Ja, më dyshe t'ja t'bëj një qikë mua bë. Shkosi unë gjithë. Si. E, s'ka gjë. Ti vuzdoj. Veto. Ke shkrit, mos dhe në një shurë. Bytë. Ja. Knesë është në gjithë. Se në të bukë tu? Kama pushka në një do. Lam të mirë në në babë. Lam të mirë në motë. Kama pushka në një do. Me një do. Roza, hajde kërkoj e pilafin njerë. A? Hajde, hajde provoj e pilafin është i bonës është. Zemra ime, sa me që dini të gatuani. Ka njëri në banjo? A, bederë, nuk e di. Ka, shumë e, shumë e.